Gjyq, unë jam një gazetar. Unë të kam thirë ty për të pjëllur. Po do të përgjigjesh, do të ri përgjigju. Po do të përgjigjesh, urdo, ja ku i ketë dy njëzit. Unë... Tani, në këtë shtator, i fillojnë emisionet televizive, kryesisht të debatit. Një analizë ftohtë dhe realizuar me specialistët e fushës që masin shikueshmërinë, e cila nuk mund të manipulohet. Del se Ylli Rakipi me emisionin e tij të pa ekspozuarit mbetet më i shikuari në YouTube, duke qenë shumë para konkurentëve të tjerë televiziv. Personi me agjencinë e tij që menaxhon dhe mbron të drejtat e autorit, pas një diskutim, Ylli Rakipi është më i shikuari ose mbreti e emisioneve.